Qeveria e Kosovës duhet të bashkëpunoj plotësisht me gjdo jetim të mundshëm në lidhje me akuzat e raportuese e si të kshilit e Europës Dik Marti për trafik droge, armësh apo qeni është njërzore. Apeli vjen nga zëvendës ndihme sekretari Amerikani shtetit për Europën Tom Countryman. Êshtë rëndësishme për qeverin e Kosovës të thot dhe të bëj ashtu si që thot, se do të bashkëpunoj plotësisht me gjdo jetim të mundshëm. Ajo që shkakton dëmë është kalimi në surme personale ndaj martit apo ndo burimi tjetër. Këto sulme që mund të interpretohen si kërcenim, Thjesht përforcojnë besimin që njerëzit jashtë Kosovës mund të kenë ndonse pa arsye, por një qendrim i tillë përforcon idenë se kundër njerëzve që bëjnë akuzat të tilla do të përdoret dhuna, dhe kjo nuk e ndihmon imazhin e Kosovës, tha zyrtari amerikan. Sipas tij, akuzat duhen hetuar dhe i takon qeverive të Shqipërisë, Kosovës dhe Serbisë të bashkëpunojnë me Ulexin. Akuzat për trafik droge, armësh apo organesh njerëzore i shkaktojnë dëmë të madhe ekonomisë dhe shoqërisë të Kosovës dhe fqinjëve të saj. Unë do të doja të shikoja që edhe këtyre akuzave të kushtojë njëjtja tja vëmendje dhe do të doja të shia veprime më të forta nga të gjitha shtetet në rajon kundër aktiviteteve të krimit të organizuar, deklaroj kandri në një intervjis për BBC-in. -në. në lidhje me numrin e pakot të njohjeve të Kosovës edhe pas vendimit të gjukatës ndërkomtare të drejtsis, zyrtari Amerikan tha se njojet nuk ishin a i sapriteshin për shkak të disa elementve të pavarsis që janë të pa precedent për komunitetin dërkomtar. Por si pas ti, Kosova ka nevoj të vazhdoj të tregoj botës se jo vetëm që ka një qeverit të efektshme, por që pëngrej institucione e qeverise në një mënyrë të tilë që të respektoj premtimet për mbrojtjene të drejtave të grupeve etnike dhe që pëmban premtimet për ndërtimin e një shteti ligjor dhe të një qeverie të pastor e transparente.